Mos kërcëno mua me mua tako është ndryshe. Edhe ti tako është ndryshe. Po ki kujdes. Ki kujdes. Hi, ki kujdes. Edhe unë ki kujdes. Bravo! Bravo rrugën aty, bravo rrugën aty. E jo, o, vin. Ma jani si. O sot ti. Sot ti. Sot ti. Sot ti. Sot ti. Nuk e shtin dot, kurva, i gandem.